Like, bine, ți-i dau, nu? Da, zero. Ce mă rog, la ciutie, mai nemirie? Pe zero. Une ciut? Pe zero. O zulum cior. Mă rog, ciutie? Ciu bani mami jos. O zulum cior. Pe 10 bani, pe 10 bani să mut, ia. Vai, ta, ce-te calzai, ești mă zdaul, șapi ești tu. O zulum cior. Ich muss mal plecken, Mann. Da hat dir Greg, Greg. Jakovar, Jakovar. Jakovar. Greg. Jakovar, da. Da kisha në alte, dje me shku. Mirë që asë të porë, se ki që, e që ki... Dje kom gri, edhe kom qitë pigojës. Dhe që kjo dhe jesë, i që mësë për. Po të njët vësh, të rullat jam të dykë qërë qiki. Po e që... Rullat, qëto? Që rullat, të mire, ha. E pëse? Pëse për bëmë dhe të? A? Botox, shë botox. Që mënë një li botox, së kësë? Për jo, për qërët me botë qëto? Për të? Më bërë! Bëta. Lëve qëto? Për bë urë, to e shkurt më... Lëve që pak. Shkurt! Më se të bëj e orë qëto. Mo... Që më bënë hurame, që më bënë hurame. Mo... Pret, pret. Për jo, për lem të mu të e guzën edhe të një. Jo. He? Ikë bërë më mëzë. O, sa e këmë pa më bërë. Për duke se indian. Në është. Se indiski. Avejk. Hajtë bërë. Qa është të? Nëllë? A të të bëtë. Lëmë bëtë. Bëtë qëto. Bëtë qëshët që të durën qëshët. Bëtë që përdu me të një mu. Më kom bëjtë maj bukur. Më bremë shumë tëtë. Që kryba. Që kryba. Shpet, më shle sytë, më shle sytë. Klej, shpet, shpet. Regina, flet ardite! Regina! E, së të pasë këmë hekë. Bo, vë bre, ma, më së fë pali, hekë, i ka nëjë.